Sot jemi mbledhë këtu para AVUK-it që të prezentojmë dhe kërkesat tona që jemi marrë vesh mes Ministrisë Bujqësisë, AVUK-it dhe Qumështores Vita. Pra i kemi një cek disa pika si që jemi dakordu edhe në takimin e fundit jemi zotuar të bëjmë grumbullimin e qumështit. Ne kemi marrë garancionet që rezultatet e mostrave të marra me 2.7.2026 të qumështit Vita në vendim të posaçëm të 2.7.2026 në numër që një në numër e konsiderueshëm të inspektorëve të i dërgohen qumështores së shpejti dhe pastaj do të i publikojmë edhe ne. Produktet që importohen, rezultatet analiza, të dalin brenda ditës. Maksimumi brenda pak ditëve ose pse kjo paqartësi ndaj produkteve vendore. Ne si shoqatë jemi zotu tek Vita se ministria shumë shpejt do të i publikojë rezultatet, por nuk ka asgjë konkrete deri më tani. Ju lusim që rezultatet e mostrave të 2.7.2026 të qumështit Vita me vendim të posaçëm të i dërgohen qumështores Vita më njëherë, në mënyrë që të përmirësoj imazhin e qumështit Vita, në mënyrë që automatikisht të mos ketë probleme të grumbullimit të qumështit në ditët në vijim, për shkak të stoqeve të krijuara në qumështoren Vita. Pra, urgjentisht të merren masa në kontrollin e produkteve të importuara të dyshimta që po shiten në raftet tona me çmime shumë të ulta në mënyrë që sa më shpejt qumështoret tona të rrisin grumbullimin e qumështit. Edhe me shumë mirësjellje dhe një herë po i lusim publikisht të gjithë akterët. Nuk jemi duke kërku diçka të paarritshme, po kërkojmë vetëm publikimin e rezultateve që jemi të sigurt që deri më tani janë realizuar. Po të publikohet rezultati i analizës të marrë me 2.6.2026 sa ma shpejt. Shumë përpjekjeve të kontaktojmë me kryeshefin e AUV-it, zotin Bekim Hoxha, dhe ministrin Muja, nuk kemi marrë asnjë përgjigje, i kemi e-maila, do me thonë që ju kemi dërgu për takim, nuk na kanë pranu për takim, pastaj kemi qenë detyruar dalim edhe të flasim vetëm të vërtetën. Në atë ditë, kur kemi qenë unë si përfaqësues i Vitës dhe fermerat, jemi dakorduar që qumështin ta marrim, t'ja fillojmë marrjen e qumështit për fermerave dhe t'ja fillojmë le t'i publikojnë rezultatet. Rezultatet ministri tha do më vinë mua me datën 10, unë do jam i obliguar t'ju dërgoj juve si qumështore, pastaj për konferencë për shtyp, disa i përpunoj rezultatet 3-4 ditë, do të dalë edhe unë me rezultatet e juja. Ne po kërkojmë vetëm se rezultatet e qumështit të datës 2 korrik që janë marrë në qumështore, që neve na thot kompania që kinse me pretendime se kanë ka përbërje të vajit palmës dhe qumështit pluhur. Këtë po kërkojmë, që të krijojmë një qartësi në konsumator edhe një siguri tek fermerët, të cilët kanë bo, do më thonë, besoni që kemi edhe në mesin e fermerëve, ndoshta që është kriju një hamulli tash se çka pas ka ndodhur, pse janë kriju këto teprica. Ju garantoj.